صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة أعلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Falëndërimi tek Allahu subhanahu wa taala, mëshira e Allahut qoftë me pejgamberin ton Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, me shokët e tij dhe mbi të gjithë muslimanët. Vazhdojmë me lejen e Allahut subhanahu wa taala me kapitullin të cilin autori e ka emërtuar pjesa ose kapitulli i cili flet se duhet me pas mendim të mirë për njerëzit e fesë. Duhet me pas mendim të mirë për besimtarët. Dhe kjo është baza, kjo është ajo prej të cilës fillojnë besimtarët. Gjithë secili besimtar musliman e ka për detyrë me mendue për besimtarin tjetër se ai është njeri i mirë. Kjo është baza. Gjithë secili besimtar e ka për detyrë me mendue për besimtarët e tjerë se parimisht ata janë të mirë. Kurse shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kanë qenë një shkallë më lart se kjo, dhe ata është transmetuar prej tyre se secili prej tyre kur pyetej ose kur tregonte, mendonte sinqerisht se sahabët e tjerë janë më të mirë se sa ky. Më thonë shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilët janë model për besimtarët, për të cilët Allah subhanahu wa taala na ka porositur në Kur'an që të besojmë sikur që kanë besuar ata. Dhe është detyrë për besimtarët që Kur'anin dhe hadithin ta kuptojnë sipas kuptimeve të sahabëve. Ata mendonin për sahabët e tjerë se të gjithë sahabët janë më të mirë se sa ky. Dhe për të ka transmetime të shumta. Kurse është dallimi i madh mes këtij besimtari edhe një besimtari tjetër që mendon se ky është më i mirë se krejt muslimanët. Ka shumë dallim. Shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duke mos e nënçmuar veten, për shkak se nuk lejohet më nënçmuar veten. Veten duhet me vlerësue real, qaq sa je, në veten tonë, pa dashur me ju lavdue njerëzve. Belil insanu ala nafsihi basira. Thotë Allah subhanahu wa taala, njeriu e njeh veten e mirë shumë, veten e vet shumë mirë. Gjithë secili prej neve e din për veten e vet se sa vlen, sa është, sa ka dituri, sa është i devotshëm, sa është trim, sa është i vendosur, sa nuk mashtron, secili prej neve e din për veten e vet shumë mirë. Për shkak se Allah subhanahu wa taala e ka treguar këtë në Kur'an. Belil insanu ala nafsihi basira. Njeriu për veten e vet është shumë mirë informuar. Sahabët e dinin veten e tyre dhe nuk e nënçmonin. Nuk ka ndonjë transmetim që sahabët e kanë nënçmuar veten e vet. Sikur që kanë bërë masanena sufit e të tjerë të devijuar. Por sahabët mendonin se sahabët e tjerë janë më të mirë se sa ky. Sahabët mendonin se sahabët e tjerë janë më të mirë se sa ky, pa nënvlerësuar ky veten e vet. Dhe shumë ka dallim ky sahabi ose ky lloj besimtari me një besimtar tjetër i cili mendon se ky është më i mirë se krejt besimtarët. Kjo është dallimi i madh se sherri, zarari nis këtu, në momentin kur e shef veten më të mirë se krejt musliman tjerë, ma i ditur se krejt tjerë, ma i udhëzuar se krejt tjerë,
ma i vendosur se krejt tjertë, ma se krejt tjertë, atëherë të tjertë janë të pavlerëshëm. Vetëm ti e që ki vlerë, kurse nëse ti e i vlefshëm, por besimtarët e tjerë i vlerëson, mendon se janë më të vlefshëm se sa ti, atëherë bëhen të gjithë të vlefshëm. Nëse ti e vlerëson veten shumë dhe të gjithë të tjerët janë të pavlerë, je vetëm ti i vlefshëm. Edhe ato sipas mendimit tonë se realiteti nuk është që je i vlefshëm, me që e ki këtë mendim, kurse nëse je për vete i vlefshëm dhe i mendon edhe besimtarët e tjerë më të vlefshëm se sa ti, atëherë realiteti është se qëta besimtarët të gjithë janë të vlefshëm. Shembuj të transmetimeve të tilla nga sahabët se ata e mendonin tjetrin më të mirë se sa veten e tyre ka shumë. Prej tyre, rasti kur Ebu Bekri radiallahu anhu u afrua të vdekja ati, edhe ka mendua kush me zavendësue masi që të vdes Ebu Bekri. Edhe i ka pas 6 propozime, 6 emra të sahabëve, që në mendimin e Ebu Bekrit kanë qenë më të mirë të sahabëve. Ebu Bekri, radiallahu anhu, në sëmundjen e tij për vdekje, ka menduar çka do të bëhet me muslimanët masi që të vdes une. Kush ka me i udhëheq ata, kush ka më kon pris halife i tyre, dhe në mendjen e vet i ka pas 6 besimtar, 6 sahabe. Tash veç duhet me përkthyje çështjen e Ebu Bekrit te na. Na më konë s'pëdini farë përgjësie shumë të vogël, dhe me thonë gjithë se cilit për neve 6 musliman që mendon që mujnë me të zavendësua ty në punën tone, së në gjonë ka të kërkan. Ky zban, aj zban, ky zban, aj zban, ky është kërkushiq. Tash, qysh është e mundshme? Ebu Bekri radiallahu anhu, për khalifet të shtetit islam, i ka mendue 6 prej sahabëve që janë më të mirë të mirëve. Kurse ne nuk muna me gjithë 3, por se në thjesht, ne llogaritën e një xhami me pas. Kuna i thue 6 që kë në tjetë imam, ose që kë tjetëri, ose që kë tjetëri, ose që kë tjetëri, ose që kë tjetëri. Ose në çështje tjetër, sa do tjetë e nivelit që ka rëndësi. Ka mundësi dikush thotë për shkak se në paku njerëzit e mirë, jo. Nuk është e vërtet. Nuk në paksua njerëzit e mirë, po u pakua mendimi në mendet e tona për muslimanët e tjerë. Masanena, kina morë vendime në bazë atyre mendimeve dhe krejt na dalin që janë të mirë. Ose as një s'del që është i hajrit. Ky i mirë ama, ky i mirë por, ky i mirë ama. Ç'të na mësu? Kur i ka propozuar Abu Bekri radiallahu anhu 6 prej sahabëve, edhe i ka thirrë, u ka thonë, atë që e ka menduar, unë po më shihni se du me vdek. Mendoj se mas meje bën më kon Omer ibn Khattabi, mas meje bën më kon Uthman ibn Affani, mas meje bën më kon Ali ibn Abi Talib. Gjithë secili prej këtyre 6-ve, pastaj thonin për njëri tjetrin, ky është më i mirë se sa unë. Gjithë secili prej këtyre 6-ve, pastaj i thonin Ebu Bekrit, se Ebu Bekri pastaj ka net me sicilin veç e veç dhe i ka pyet, çka mendon njëri për 5? Çka mendon njëri për 5 tjerë? Dhe sicili prej tyre fliste për ata tjerë që janë më të mirë se sa ky. Dhe ajo që është pastaj e çuditshme, ose është interesant për smiri. Të gjithë këta të 5-tit flisnin më së miri për Omer ibn Khattabin. Kjo është gjykim i drejt i një besimtari. Gjykim i drejt i një besimtari. Gjithse cili Omer ibn Khattabi thashte këta tjetërin më të mirë se une. Këta 8-5-tit thënë se Omer ibn Khattabi është më mirë se këta të gjithë. Tani këto e njerëz që ka pas hajr islami, po edhe kanë pas hajr musliman, kanë pas hajr njerëzimi, po kanë pas hajr se këto në kryen kanë mirë. Bazat, temeli i të mendumit të kanë mirë. Nga se njeri për mendimit flet, pastaj për të folurit e bën veprime.
Ta kanë pas bazën mirë. E ka pyet Ali ibn Abi Talibin Ebu Bekri radiallahu anhu, çka mendon ti për Omer ibn al-Khattabin? Nëse grupet e devijuara së asaj dite shpifin për Ebu Bekrin e Omerin se ja kanë marrë khilafetin me mashtrim Aliut. Pasha Allah është rren, nuk është e vërtet. Kur e ka pyet Ebu Bekri Aliun radiallahu anhu, çka mendon për Omer ibn al-Khattabin me bo khalife, ka thënë o khalife e muslimanve, që ajo që dihet, në vetëmi Omeri është më i mirë se sa që dihet. Shifne mendimin që e ka pas Ali ibn Abi Talib për Omer ibn al-Khattabin. Ata që e shumë mina, sa është i mirë, kur është vetë ai, është më i mirë se sa që është publik. Veç do të me këthy që ta është të na. Si cili veç e veç, pa dasht me akuzu dikon, për veti une dhe gjithë se cili për juve, a e na më të mirë kur rina me publik, a e na për jena vetë. A e na ma në ibadete kur jena në publik, a e rujmë i gjuhën ma shumë kur jemi në publik, a kur jemi vetë, a e rujmë sytë ma shumë kur jemi në publik, a kur jemi vetë, a rujmë i për gjesteve të këshia ma shumë kur jemi në publik, a kur jemi vetë. Edhe përgjigja del keq. Del keq për shkak se sahabët kur i konë vetë, i konë më devotshëm se sa kur i konë publik. Sahabët kur kanë net vetë, kur kanë qenë vetëmi, dhe transmitime të shumta, kur dikush e ka po një sahabi pe tinzave më shef, duke bo namaz, thot namazi ti u konë ndryshe, nuk u konë sikur namazi që bëhat këtu. Për shkak se sahabët kur në fal vetë, nuk kanë fal namaz pa qenë më të nënshtrum, e më të devotshëm, e më sinqert me Allah se sa kur në konë me njerëz. Tash neve në ndodhë ndryshe, kur të falmi me njerëz, namazi, deri dikun edhe pse apet, nuk bëhat ta më që duhet. Kur të falmi vetë, 2 rekate, 1 minut. Tash cili është namazi i devotshëm? Që kjo që i falet kër jena në publik, kadal, e kër jena të shpia falë më shpejt, as namazin sahabëve që kër ishin në publik faleshin normal, kër ishin të shpia faleshin shumë kadal. Sahabët i përësiste pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kër i vendoste imam në për xhamia, faluni me njerëz namazit të zakonshme. Mas e lomit, lexon në shembull sikur o shamsi wa duhaha. Gjys faqe pak më shumë se gjys faqe deri në faqe me 1 rekat. Kur shkoni të shtëpia të juve, Allah i lesit muni ka 1 gjys falën 1 rekate. Neve shka në ndodh, kur dalin imam këtu, minzi se ka prit rastin, 5 faqe mi lexue. Kur shkoni të shtëpia, inna atajna kullu vallahu ahad. Allah po kjo nuk është në rregull, kjo nuk është mirë. Nuk është devotshmëri, nuk është sinqeritet. Ndryshe me bo kur je në publik për smiri, ndryshe me bo kur je vetë për skeqi. A sahabët ishin ndryshe, në publik e bënin mirë, kur ishin vetëmi e bënin edhe më mirë. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur i ka përshkruar njerëzit e këqij, ka thonë janë ata të cilët kur vetëmohen nuk lënë gjuna pa bo. To janë përshkrimi njerëzve të këqij. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë kur të vetëmohen nuk lanë gjuna pa bo. Kur të janë publik të mirë, istakhfuna min an-nasi wala istakhfuna min Allah. Kanë frikë e turprohen se pjo del zoni para njerëzve, a nuk kanë frikë nuk turprohen se del zoni faqja zezte Allahu subhanahu wa ta'ala. Baza e mendimit për besimtarët duhet me konë se ata janë më të mirë se sa ti, edhe ti je i mirë. Për shkak se në hadithin e sakt, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, li kullin khair. Si ti jenë besimtar është i mirë. Besimtar, musliman që është i keq nuk ka. Të gjithë janë të mirë. Hadithi është i sakt, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, el mu'minu al-qawi khairun wa habbu inda Allahi min al-mu'min al-dhaif.
besimtari i fortë është më i mirë dhe më i dashur te Allahu se sa besimtari i dobët. O fi kullin khair, por të gjithë janë të mirë. Në të gjithë ka khair. Komentatorët e hadithit në shpjegimin e fjalës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, besimtari i fortë, ka thënë besimtari i fortë me iman të fortë. Është më i mirë te Allahu, më i dashur se ai që ka imanin më të dobët. Dhe ne besojmë se imani ndryshon. Njerëz disa kanë iman më shumë, disa më pak. Edhe një person her pas here mundet me pas imanin më lart, her pas here mundet me niveli i imanit më ulët. Një koment tjetër thot besimtari i fortë me iman të fortë, edhe fizikisht që është i fortë të dyjat, është më i dashur te Allahu se muslimani me iman të mirë të fortë, por i dopt fizikisht, për shkak se këtina që është i dopt fizikisht, s'ja shehanin kërkush. Bele i bëhet barë dhe tjerve në momentet të vështira. Ai që ka fuqi fizike, lese si bëhet barë dikune, po i ndihmon edhe tjetrit në momentet të vështira. Dhe baza e hadithit, vallahu alem, është se besimtari me iman më të fortë është më i dashur te Allahu subhanahu wa taala se besimtari me iman më të dobët, por si të jenë besimtar ka hajër. Si të jenë besimtar është i mirë. Tash çdo besimtar është i mirë. Baza e mendimit për musliman duhet të thonë ata janë njerëz të mirë. Ata janë njerëz të mirë, bile janë më të mirë se sa unë. Si cili me thonë për veti. Muslimanët janë të gjithë të mirë, bile ata janë më të mirë se sa që jemi na. Kjo duhet me qenë baza, fillimi. Edhe kështu mendonin shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Me që mendonin kështu, edhe punonin dhe gjendja e tyre ka qenë e mirë për shkak të mendimeve të tyre të mira. Kurse Imam Tirmidhiu, Allah subhanahu wa taala e pasmëshirua, kur ka folë për mendimet, ka bën një zgjerim pak, ka ecë pak më tutje, ka thonë mendimet në bazë do të me qenë të mira, por nëse ndonjëherë her pas here të shkon në një mendim jo i mirë për dikon besimtarve, thotë nuk është gjëna derisa nuk e shpreh atë mendim. Por shumica e dietarëve të selefit, dietarët e vjetër, dietarët e hershëm janë të pajtimit se baza e mendimit për musliman duhet më konë mendimi i mirë. Kur lejohet mendimi i keq, kur kemi disa elemente, kur kemi disa shenja, atër lejohet me nis me mendu se nashta kjo është musliman, ama sipas që kum po, ose për asaj që njita prej tina, ka mundësi nuk është bashkë tamam që duhet. Dhe si argument për këte, ka cilë fjallën e Allah subhanahu wa taala në Kur'an, kur thot at-tayyibuna lit-tayyibat, të mirët janë për të mirat, edhe të mirat janë për të mirët. Komenti i bazë i këtij ajeti është martesa, besimtarët e mirë martohen me besimtarët e mira, edhe besimtarët e mira duhet të martohen me besimtarët e mirë, por një koment i dytë i saktë që ka ardhur prej selefëve në këtë ajet, kanë thonë fjalët e mira dalin prej besimtarit të mirë, fjalët e këqija dalin prej besimtarit që nuk është i mirë. Thonë, qysh muna me pas mendim me ndrue, duke mendu se është besimtar i mirë, por tash kemi ndru mendim se po më duket nuk është bash i mirë, nëse fjalët nuk i ka të mira. Nuk është e mundshme një besimtar të nkuhen me shoh. Nuk ka defekt diçka. Tash këtu lejohet me nis mendimi i keq. 2-3 herë, një herë në rrejtë aty, një herë në rrejtë aty, një herë në rrejtë aty. Tash lejohet me pas mendimin e keq. Po mungojnë gjonat, s'ka dorë kërkush tjetër përveç atina, lejohet me nis me menua se këta të dashtë me im shif gjënat e vetë, ata në thënë, e ka marrë dreqi, po se ti e dreqe, në këtë rast që do me bo mashtrime, ama se ka prek as dreqe, as kërkush, e ke prek vetë. Zararin, e bon shirën, mashtrej shejtonin. Pa i shejtoni që të mune ka, pa ti i konë besimtarë, po do shë mësu mashtru. Për shka Allah subhanahu wa taala ti kalon suret të caktume, për shka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ti ka përmend dhikret e caktume, për shka janë veprimet e caktuara me kërku mbrojtje prej Allah subhanahu wa taala prej tina.
I kelon ato, kerate problemi. Ta shkur bjen të problemi, lejohet me fillue mendimi jo I mirë. Sa që Imam Bukhariu, Allah subhanahu wa ta'ala pas më shërua, në udhëtimet e tij për të bimet të haditheve, I klasifikon të njerëzit. I shifte njerëzit kush din hadithe dhe I shënon të hadithet prej tij. Dhe e studion të jetën e këtij dhe jetën e gjithë atyre të cilët transmeton hadithe. Një herë prej herave thuhet se ka bën një udhtim të gjatë derisa ka shkuar te një njeri I cili ka ditë një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që tjerë se kanë ditë. Ka shkuar me pyet kur ul ai e ka thirr kafshën e vet, kalin e deva që ka pas, e ka thirr për me kap, edhe e ka thirr duke I ofruar, kishte domethënë me hamur ushqim, ata që kanë kafshë din, kafshët me I thirr për ushqim, ato vinë. Kur ka ardhur kali, ky e ka kap për kërpeshi pa I dhënë ushqim. Imam Bukhariu ka thënë, jo, për këti zbën me marr hadith se ka mashtrues. Po ky që e ka mashtruar kalin, shka ka që si mashtron njerëzit. Ta ky e ka mësue mashtrimin. Nuk e ka problem ky me I rrejt krijesat. Ky ka bë këto mirë të thirrë për me kap, po I jepja që ato përse nuk e thirr, se tana kali nuk vjen herën tjetër, se dhaj e kupton se ti porren. Edhe njeri pastaj e ka detyrë mos më të përgjigj, për shkak se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e saktë ka thonë la yuldagul mu'min, nuk pëson besimtari min juhrin wahidin marratayn, prej burimit të njëjtë dy herë. Ose në koment të haditheve nuk duhet me u bë besimtari në qatë nivel të ignorancës dy herë me të mashtru njëri njëjtë. Ti mashtrove njëre, po herën e dytë më s'duhet. Nësë me të rejtë dy herë, ke rejtë një herë, po herën tjetër mos nuk duhet me I besu. I këmë dhëmë bosh një herë, tala për herën e dytë, tala qatë herë, e kupton që shka është me dhëmë bosh atina që të rejnë. Po ti pse I dha herën e dytë? Për shkak se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam udhëzon që parimisht për të gjithë besimtarët duhet me mendue pozitiv. Vetëm se në raste kur ata japin shenja me fjalët e tyre, me veprat e tyre, japin shenja që nuk janë njerëz të mirë, tash duhet më njëherë me shtuar kujdesin edhe lejohet me mendue edhe jo mirë. Dhe në momentin që merr prej tyre të kundërtën, ma nuk lejohet për herën e dytë me I besue. Më thonë, nëse dikush ka mashtruar njëherë, atina nuk lejohet me I besue në qatë çështje. Saqë dietarët e hershëm janë ndonë në dy mendime sa I përket atij që ka bën një mashtrim. Një prej grupit dietarëve thonë këtina ma nuk duhet me besue në kur gjë hiç, deri në fund të jetës. Ke rrejt një herë u bitisma. Ke tratu një herë mori fund më. Ke vjell një herë u bitis. Kurse pjesa tjetër e dietarëve që mendoj se është mendimi më I saktë, kanë thonë në qatë veprim, në qatë drejtim që ka bo mashtrimin, ma nuk lejohet kur me I besue. Kurse në drejtimet e tjera që s'ka akuza, bën me I besue. Për shembull, ka vjedh një herë, ma pare mos ga bo mi lëndur atina se s'bën. Po a bën ato me lën dishka përgjes për me mbikëshyr një punë, leje sa s'ne vjedh ndërtesën. Thonë qatë drejtim që ka bo gabimin, nuk duhet më me I besu. Ose nëse ka pas problemet moralit, s'ka problem me ja besue pasunin. Nëse ka pas problemet pasunijes, nuk ka problem me ja besue çështjet morale, mirë po në çështjen në të cilën ka pas devijim, të gjithë janë të pajtimit se nuk duhet me ja dhënë edhe një herë rastin e dytë qysh e thojnë ata të cilët nuk janë besimtar, me ja dhënë rastin e dytë më na mashtruan edhe një herë. Kjo është me ja dhënë rastin e dytë edhe një herë tona. Të në jetë edhe në tretën, edhe në dhetën edhe bëhat qështja ashtu qysh bëhat. Kjo se u përket mendimit për muslimant. Kurse sa I përket mendimit për Allah dhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, për librin e Allahut Kur'anin dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në asnjë rrethon nuk lejohet me pas mendim të keq.
mendimi për Allahun, mendimi për fjalët e Allahut në Kur'an, mendimi për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, mendimi për hadithin, atë që ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, është e kputun, e preme, nuk lejohet me mendue negativ. Dhe kushdo që mendon për Allah subhanahu wa taala keq, ka me gjetë te Allah subhanahu wa taala keq. Kushdo që mendon për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam keq, ka me gjetë te Allahu keq. E kushdo që mendon për Kur'anin ose diçka prej Kur'anit, për hadithin e saktë ose diçka prej haditheve të sakta, keq ka me gjetë te Allahu subhanahu wa taala keq. Dhe janë munafiqin ata të cilët mendojnë keq për Allahun. Kështu të pyetja që ka mundësi njeriu me mendua keq për Allahun, ka mundësi. Dhe zakonisht në kulmin e sprovave njeriu mundet me mendua keq për Allahun, se kur është jetu për marak thotë elhamdulillah, Allah me ka dhënë tonat mirat. Kur vjen vështirësia, ku që na buni Allahu, çka është keq. Kur është rahati, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hadithi, haku, rruga e sunetit, ulemat e nejdit, kur bëhet vështirësia, ku më duket nuk ish më kon bashmir. Tash nuk i bashmir se je kon, përpara e kon mirë, kur ki besu, ki mendua që rruga e sunetit është e drejta, atëre kon mirë, por kur ka ardhur vështirësia, thotë Allah, munafiqët janë nisën me menua jo mirë. Betejat e vështira me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ka nisë munafiqët me menua keq për Allahun. Kanë thonë, Allah o pejgamberi që na premtuan këtë rrena na dulen. Kjo është shumë keq. Çfarë do të rrenë? Pse e ke pas një dështim pjesë shumë në Huda? Pse e ke pas një rrethim të vështirë në Khandeka? Pse e keni pas një sulm befasishëm në Hunena? A shihni me 3 ose një prej 3 raste të vështira, munafik më nere mdoket me mos na mashtroj, mdoket Allahu e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kjo është mendimi i cili të bjen sherr në ditën e Kiametit. Në hadithin e saktë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, hadithi që është kudsi prej Allah subhanahu wa taala, se Allah subhanahu wa taala ka thonë, unë do të përgjigjem në kuptim të hadithit, për shkak se hadithi thotë unë jam të robi jam sipas mendimit të tij për mua, kuptimi është unë kam ju përgjigj atina çish mendon ai. Nëse mendon ka besim, bindje, mendim se Allah ka më fal, Allah ka më fal. Nëse ka bindje se Allah s'm falem dënon, ka me dënu. Dhe çka do që shkon për keq, ki me gjetë keq, çka do që shkon për mirë, ki me gjetë për mirë. Në hadithin tjetër, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, mos ndodhet dikush për juve me vdek, duke pas mendim të keq për Allahun. Pse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka përmend vdekjen edhe mendimin e keq? Për shkak se të shkuat e vdekja, e shes se gjonat po përfundojnë. Atëre ai që po i përfundon çështja është Allah, del që Allah subhanahu wa taala proshti keq. Pse s'po lën ai me jetu hala? Ose kur vdes dikush për njerëzve që i don, ose kur humb diçka për pasunisë ose për shëndetit, mendimi ka ardhja me caktimin e Allahut, ka dhënë Allahut, atëre del me mendimin e keq del se Allah subhanahu wa taala bëhet mendimi i keq për Allahun dhe nuk lejohet me pas mendim të keq për Allahun, as për Kur'anin, as diçka për Kur'anin, as për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, as për atë që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, për shkak se kjo është çështje e prerë. Mbetet mendimi për veprat e njeriut. Më tha mendimi, çështja e parë të mendimi për besimtarët. Mundet me thonë dikush tani për pa besimtarët, ata nuk kanë fort më rëndësi kur gjë. Mendimi për besimtarët parimisht duhet më konë mendim i mirë për ta. Përveç kur ata na japin sinjale, shenja me veprat e tyre ose me fjalët e tyre, lejohet tash me nis me menduna dhe me mormosa se ndoshta këto nuk janë njerëz të mirë, kurse kur marrin prej atyre të keqen, nuk duhet me i besu, kjo sa i përket njerëzve. Sa i përket Allahut, pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Kur'anit dhe hadithit, kur fare nuk lejohet me pas mendimin e keq, dhe çështja e fundit mbetet mendimi ose mendimet e tona rreth veprave tona. Mendimet e tona rreth veprave tona. Jena të fal namaz,
edhe se di a i fala 3 recate, a i fala 2 recate. Tash, kjo është mendim. Jemi mes dyshimit. A i fala 2 recate, a i këmë falë 3. Ose më kanë met disa ditë pa agjeru që patëm një rast javën e kalume, a më kanë met 7 ditë, a më kanë met 6 ditë. Ose diçka për zeqat, ose diçka që i përket veprave tona. Në këtë rast, dietarët e sunetit kanë thonë lejohet me veprua sipas cilit do mendim. Se di a i fala 3, a 2, cilin dush vendim mere. Nëse do me marë që ke falë 3, leje që ke falë 3. Nëse me ndonë që ke falë 2, leje që ke falë 2. Kjo është një mendim. Mendimi i dytë, kur shkon dyshimi rreth veprave tua, gjithmonë duhet me met të aja që është më vogël. A i fala 2 a 3, 2 i ke falë. Mos shko të aja që është më nalt. A këm pas me agjeru e 7 dit, a 6, 7, shko të aja që është më nalt. Në më thonë, mos me paksue. A këm pas me dhonë zeqat për qikash pasunia, për më pak, shko të aja që është më nalt. A i këm ba 7 tavafer dhe qabës a 6, shko të e 6 me kryet 7 me plëtsue. Më thonë, shkohet me mënyra e dytë, shkohet gjithmonë të ajet që është mendimi që është vepra jo e plotësume. Nëse jem të menua se kena bo ma pak ose ma shumë, me vendos të ajet që është ma pak. Dhe mendimi i tret, e që më në mendoj që është ma i sakti, vallahu alem, është kur të hinë dyshimi, një diçka është e vërtet. Njona për qytynve është e vërtet. Cila është ma e vërtet, tash njeriu e din vetë. Nuk e di a i kom ba 3 recate a 2 recate. Për 2 recate jemi sigur që i ke ba. Se ti s'po menon që nuk e di a kom ba 1. Më thonë për 2 nuk je më dyshim. Për 2 je sigurt. Nuk e di a i kom ba 2, a i kom ba 3. Më thonë kjo është do të me shkue me ra të siguria, jo të mendimi. Pra siguria është 2, po se po. Po treta është diskutabile, tretën e hjek. Edhe kër regull vazhdon me të gjitha veprimet cilat kanë bojnë me njeriu, gjithmonë me marrë si regull. Gjithmonë ajo që është e diskutueshme, ato duhet me eliminu. Jo ato që s'është e diskutueshme. Ajo që është e diskutueshme, ajo eliminohet. Ajo që s'është e diskutueshme, ajo mbetet dhe kështu besimtari e rregullon çështjen e tij të veprave të tij. Nga se, pse thujem ta ajo e cila ka siguri, duke mbështet në atë që ka ardhur e transmetuar në librin e Allahut dhe në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, po edhe transmetime nga vajzat pejgamberëve, edhe transmetime nga të tjerë, kur kanë besuar në diçka, u kanë e vërtetë. Nuk e di a janë 2 recate, a 3, për që të dyja i e sigur se për që të dyja po dihet. Kush është argumenti për këte se që kjo është e sigurt, është argumenti se këtu nuk ki zbritje, nuk shkon ma të poshtë. Dhe kjo ka ardhur e transmetuar me të Musa alayhi salatu wassalam, vajza e atina persone që i ka shërbyer me ujë, që disa thonë se ka qenë pejgamber, disa jo, ka shku te baba vet, ka thonë, na kemi pa që ka pas cilësi të mira. Ose gruaja ministrit të kohën e Jusufit alayhi salatu wassalam, ka thonë burrit vet, merre se ky ka mundësi që ja shohim hajrin këtina, ose rastit e gruaja e Firaunit, ose rastit e Ebu Bekri dhe Omer ibn al-Khattabi radiallahu anhu, që Ebu Bekri nga të gjithë ata që i kish përzgjedh me qenë khalife, në vetin e tij mendonte se Omer ibn al-Khattabi është më i miri, por edhe këta të gjithë të tjerë të bojnë. Do thonë Omer ibn al-Khattabi është më i miri, edhe këta të tjerë gjithë bojnë, cili del që është më i mirë, por çdo që fillimisht nuk ka ndonjë farë lëvizje. Wa qulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu li kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim.